Mirëmbrëma dhe përshëndetje teleshikues të televizionit Blue Sky Music. Unë kam shumë kënaqësi të jem sonte midis jush nëpërmjet televizionit Blue Sky Music në natën e ndrimit të viteve. Dhe ndjehem shumë e privilegjuar që sonte sërish jam pjesë e kësaj nate kaq të magjishme, jam pjesë e festimeve tuaja dhe kemi përzgjedhur sigurisht një këngëtare shumë të veçantë, një këngëtare speciale do të thoja, për t'ju sjell edhe ju një mbrëmje ndryshe në natën e ndrimit të viteve. Unë kam kënaqësi të prezantoj në studion e televizionit Blue Sky Music një këngëtare me një stil shumë të veçantë, me një zë melodik do të thoja dhe me një zë profesional muzikor. Ajo çdo ditë më shumë përvetëson skenën dhe na flasin gjithmonë më tepër sukseset e saj, që koncertet e saj që ka dhënë në shtete të ndryshme të botës, dhe me shumë kënaqësi kam dëshirë të ftoj këngëtaren aq të suksesshme e cila ka ditur si gjithmonë të tërheqë vëmendjen e publikut nëpërmjet performancave të saj dhe nëpërmjet klipeve të saj, e suksesshmja pafund Gjyste Vulaj. Mirëmbrëma dhe mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta, duke shpërmbekull sonte. Po, pak më shkurtër se ti, po. Si me një kalup tani. Po, Gjyste, mirëmbrëma dhe personalisht do doja të uroja gëzuar vitin e ri, dhe mirë se keni ardhur në pritjen e vitit të ri në televizionin Blue Sky Music. Të dëshiroja që ta nisja këtë bisedë me urimin tuaj për televizionin tonë, duke qenë se jo vetëm urimin për televizionin, për adhuruesit, duke qenë se ju jeni edhe një mike e televizionit tonë. Ndaj shpresoj që të kemi një urim disi të veçantë. Mirëmbrëma të gjithë atyre që na ndjekin në këto momente. Po presim ditën e vitit të ri në këtë mbrëmje, 31 dhjetorit. Faleminderit për respektin, faleminderit gjithmonë Blue Sky TV-s. Është një ndjesi e veçantë që nuk shprehet me fjalë. Pozita ime në këtë televizion, sepse shpesh më kanë quajtur imazhi i televizionit Blue Sky, është ndjesi e veçantë. Unë dëshiroj nga thellësia e shpirtit televizionit Blue Sky me stafin, me themeluesit, me direktorave, të uroj që në vitin 2014 të kenë punë të mbarë si deri më tani, vazhdoni, jeni më të mirët. Sigurisht këti urimi kaq të veçantë që na bëre, do t'i bashkangjitet edhe një këngë shumë e këndshme që do të na dhuroj Gjystja, apo jo? Gjithsesi, do filloj këtë program mini show me Gjysten Vulaj, sonte në televizionin Blue Sky me një këngë titulluar Mos e kërkoni jetën të vdekja. Pastaj vazhdojmë atmosferën. Patjetër. Skena për ju. Faleminderit. Mos trokitni në derën time, me këtë emër askur s'banon. Mos e kërkoni atë praneje, tjetër kujt a i takon. Mos e kërkoni hanën agim, sepse agimit nuk i takon. Mos e kërkoni jetën të vdekja, se ajo aty nuk banon. Unë veç një dëshirë kisha, dikush dëshira gëzonjëmi, mbi vatë të shpresës djelotova, por djenja për të nuk u fshi. Unë veç një dëshirë kisha, dikush dëshira gëzonjëmi, mbi vatë të shpresës djelotova, djenja për të nuk u fshi. Mos e kërkoni atë pran meje, gabim adresën ju e keni. Tjetër kush atë nga gjumje zgjon, as thot as kur këtu s'do ta gjeni. Mos kërkoni gjurë në Sahar, një frymë e vogël ato i fshi. Mos kërkoni dashurin nga unë, saj ma ka vjedhur dhe zemrën në gjin. Unë veç një dëshirë kisha, dikush dëshira gëzonjëmi, mbi vatë të shpresës djelot
që në dhomë s'kan rotësi, që mbreti malla kullin ri. Dukesh fantastike. Të falenderoj dhe të komplimentoj gjithashtu. Por në këtë momente unë do doja që të na fliste diçka për festën e vitit të ri, për atmosferën. Ida, për festat kam shumë për të folur, por sidomos për festën e vitit të ri, që e festojnë gjithë bota në të njëjtën mënyrë. E festojmë, do të thënë, gjithë dikush e feston në sezonin veror, dikush në sezonin dimëror, por nuk i gëzojmë gjithë në njëjtën datë, sepse dikush aplikon atë kalendarin lunar, dikush këtë solari, i cili është fiks i pandryshueshëm me 365 ditë. Tani është e zakonshme në mbarë botë që populli masovikisht del ta presin vitin e ri në sheshe në qytetet e mëdha të botënore si New York, Paris, etj. Ne sonte mos lëvizni as ka prej shtëpisë, të festu bashkë këtu me Blue Sky. Bredhi, ose pema e Krishtlindjes, pema e vitit të ri, do të thënë dim gjithë se simbolizon pavdekësinë, jetëgjatësinë, rilindjen. Dim që vitin e ri, ndoshta dikush nuk e din, kanë festuar të parë turmakët e vjetër, që për ta ka simbolizuar jetë e re përplot me shpresa të mira për të ardhmen. Pastaj qytetit janë gjitha të ndriçuar me figurat e babadimerit, me kumbonat. Sa i përket festës vitit të ri, unë do dëshiroja në këto momente të gjithë televizionistë të Blue Sky-t, ty Ida, djalit, familjes komplet, ty dëshiroj një vit 2014 me të gjitha të mirat e në veçanti me shëndetin e mirë, inshallah. I lutem i Zotit. Faleminderit shumë. Kam sërish kënaqësi për të ftoj për të na interpretuar diçka tjetër të bukur. Tani, pasi që kënga është puth se nuk është mëkat, edhe ju po presim mesnatën që të bëjmë atë puthin e mesnatës, e cila premton, do të thënë 12 muajt e ardhshëm, miqësia, afërsi, dashuri me ta njerëz që do përqafohemi, do puthemi, ashtu që puthin e mëkat të donin këtë mesnatë sepse nuk vëni mëkat. Faleminderit, skena është e tëra për ju. Nuk është mëkat. Nuk është mëkat. Dashuri jetë është veç agoni, fitoje guximin, jeto si zogu në liri, se pa liri dashuri jetë është veç agoni. Mos e thuaj vetes kurrën e kurrës, mos e thuaj vetes jo, mos e bëj verën tanë mes tënde për puthat e që do. Mos e thuaj vetes kurrën e kurrës, mos e thuaj vetes jo,
put me faqe. Ndërkohë, ne kemi mbërritur në një tjetër pikë të rëndësishme. Gjystja është ndrruar, ka ndryshuar dhe lukun, komplimente sërisht, dhe gjej mundësin të falenderoj edhe unë sponsorat që janë kujdesur për mua, Sallon Bukurie Ola, faleminderit, faleminderit, Sallon Bukurie Ola që me shumë përkushtim më ka grimuar, flokët e tjerë, dhe butikun Cool, i cili ka mundësuar veshjen time dhe që gjondet përballë të kaqit të vjetër në Rus. Faleminderit dhe mirënjohje. Vesh një gjë falenderoj Zotin që të ka krijuar të bukur se për këto të tjerat. Faleminderit e dashur, faleminderit. Ndërkohë, unë doja të vijoja me një tjetër pyetje. Çfarë është muaji dhjetor për ju dhe sa është i ngarkuar ai profesionalisht, sepse dihet që në dhjetor ka shumë festa dhe sigurisht edhe nga ana profesionale duhet të jeni shumë busy. Shumë busy. Vërtet, muaji dhjetor për gjithë artistat, jo për mua, është shumë i ngarkuar personalisht. Duke filluar nga përgatitjet e këngëve të reja për programet festive, vajtje, ardhje për të xhirime festive të produksionit të ndryshme, dhe për televizione anë në banku jetojnë shqiptarët. Pastaj, koncertet, si zakonisht, unë po më dhjetor, nëntor, dhjetor, s'ka lidhje, unë për çdo vikend i kam koncertet jashtë shtetit. Faleminderit Zotit që jam e kërkuar edhe po bëj biznis dhe busy. Janë festa, do më thënë duke filluar nga 6 dhjetori, që kemi festën e Shën Nikolës ose Santa Claus, babadimin si që themi neve. Pastaj në Krishtlindjet, vit i ri që presim. E unë gjitha këto ngarkesa që i kam mbi supe, me këtë profesionalisht edhe personalisht, kënaqem vikendeve kur jam jashtë vendit duke bler dhurata, duke përzgjedhur ato për familjarët, për miqtë e mi, për kolegët, për bashkëpunëtorët e kështu. Do ta çoja muaji i dhuratave më shumë. Si dihet, surprizë. Unë të falenderoj shumë dhe me shumë kënaqësi të ftoj të na interpretosh një tjetër këngë tënden. Do të interpretoj një këngë e cila titullohet Zjarr fiksi im. Gjithmonë kur e këndoj këtë këngë, kështu i kam tekstet e titullit. Gjithmonë kur e kam kënduar këtë këngë në për koncerte, më thon oj gjyste, apo do të me fik zjarrin, apo do të na kall krejt. Unë them le ta kallim këto momente, s'kena për ju.
Ndërkohë, ne jemi sërish me Gjysten, ajo sërish në ka mahnitër me një tjetër look të saj, ashtu siç bën gjithmonë në çdo këngë, në çdo eveniment ku Gjystja është Po baban prezente. qefin. Jo, po them vetëm të vërtetën, atë që kam shojnë syt. Por tani unë të doja të bëja një tjetër pyetje që mendoj se do të kesh shumë për të folur. Gjyste, si ka qenë për ju viti që po lëm pas, viti 2013, si do ta cilësonit? Ka pasur risi në jetën tuaj, apo jo? Çka s'ka pas? Atëherë na e trega. Çka s'ka pas viti 2013, viti që po lëm pas, ka qenë më i bukur në jetën time, ka qenë aq i bukur sa sytë e tu. Është zot. Duke filluar me lindjen e djalit. Faleminderit. Kur e mbajta për herë të parë në duar, disa si u mrekullova, edhe ky vit ishte viti i mrekullive për mua, sepse fillova ta duaj jetën shumë më shumë. Duke të nga fakti që kam 2 fëmijë, Rozanën dhe Besartin, që i kam fëmijë të shëndetshëm, çdo gjë e keqe, çdo gjë e vështirë për mua është pas. Do me thonë, asgjë nuk shoh përveç fëmijëve të mi, edhe mund të them që jam në këtë aspekt femra më e lumtur në botë. Viti që po lëm pas ishte viti i punës, ishte viti i pagjumësisë, i loljes, i raskapitjes. Por falenderoj Zotin që ka qenë viti i mbar. Po ashtu në vitin 2013 që po lëm pas, duhet të ceki që festuam edhe 20 vitorin e martesës, për gëzimin e djalit, pa gëzimin. U bashku me shumë njerëz, me shumë dashamirë, me familjarë që deri me tani nuk kemi pas një festë aq të madhe. Çfarë shtoj tjetër? Ka qenë viti mrekullueshëm. Po ç'të të them, të turoj që 2014 të sjell një tjetër vajzë apo djalë, nuk e di atë pëlqen. Por gjithsesi, ti je sërish Cuk. Gjithsesi, turoj që ti jetë sërish një vit tjetër edhe më i rëndësishëm dhe i suksesshëm në karrierën tënde. Faleminderit, ju përshëndes me këngën Zoti sërrehet.
Ndërkohë, ne rikthehemi sërish. Gjysja sërish ka një tjetër veshje shumë charmante. Të komplimentoj dhe do gjej mundësinë të falenderoj edhe një herë sponsorat e mi, ata që kanë mundësuar lookun dhe veshjen time. Si gjithmonë falenderoj Butik Cool që ka mundësuar veshjen time dhe që gjendet për palltet Kaçit e vjetër në Rus. Gjithashtu falenderoj dhe Sallon Bukuriola që është kujdesur për lookun tim. Falënderime të përzemërta për parukeren e mrekullueshme Lida. Ndërkohë, rikthehemi tek kryefjala e mbrëmjes së sotme, tek gjystja. Në gjithë këto vite karrierë, të doja të dija, cili ka qenë viti më i suksesshëm për ju nga ana profesionale, gjyste? Ka shumë viti i ri që kam festuar që në fillim të karrierës time. Mund të cekja atë në New York, vitin e ri që kemi pritur në New York, kemi kaluar shumë bukur. Pastaj 2009-2010 kemi kaluar bukur në Gjermani. Por duke u kthyer që nga fillimi i karrierës time, ka diku afër 13 vitesh, vitin më të mirë, më të fuqishëm kështu me bakshish, e kam kalu në Ulqin, ku kam fitu 13.000 marka në atë kohë, vetëm bakshish nga dhurusët e mi, të cilët kanë ardhur nga vende të ndryshme, për të festuar me familjarët, me miqt, pikërisht në vendin e vet në Ulqin, edhe me këngëtarën e preferuar tyre. Inshallah ky viti 2014 që po presim ta thej këtë rekord. Dakord, unë të falenderoj për përgjigjen që më dhe të uroj që edhe viti 2014 të jetë akoma dhe më i suksesshëm nga ana financiare. Faleminderit dhe s'kena për ty e dashur. Faleminderit sa nga ana financiare, nuk është se populli nuk ka. Nuk është se populli nuk ka. Populli ka, por e ka një fobi për të ardhmen, që gjëja nuk ka. Edhe të qajnë pastaj. Se zakonisht në vitin e ri duhet të mbushim për plot portofolët me të holla, ashtu që 12 muaj të ardhshëm po përsëritën përsërit na gjejnë me portofolë plot çdo muaj, janar, shkurt, mars, prill. Gjyste, deri tani kemi shkuar shumë mirë. Të falenderoj për të gjitha këngët që na ke kënduar. Por, siç e din edhe ti, neve shikohemi në çdo vend të botës, në të gjitha trevat shqipfolse, në veri, në jug, në veri perëndim, në juglindje, në çdo vend të Shqipërisë. A do të kemi sonte në repertorin tënd ndonjë këngë nga jugu, Se di, do të na tregosh diçka? Gjithsesi, edhe unë kisha këtë ndërmend më përpara, pasi që televizioni Blue Sky shikohet kudo që ka shqiptar. Kam përgjellur një potpuri timen, me këngën e Moj Saran dhe Moj Delvin, në një portokalle, kështu një potpuri, një kolazh i vogël, pikërisht për Blue Sky dhe pikërisht për vëllezërit e motra tona nga jugu. Pasi e kam ballë pak për hatër të bashorit Valentines, saj nga të Pelena. E përshëndes me këtë rast. Atëherë, të falenderoj dhe s'kena për ty. E kushta
kushta perishi bukurina. Tu në shamin me leset, si djezane bukur po më ndjek, e bukur t'balja, kur kërcen sorkavja. Tu në shamin me leset, si djezane bukur po më ndjek, e bukur t'balja, kur kërcen sorkavja. Sa her me gëzime m'lidhen njerëzia kur festojna, pogonishten vallen preferojna. Hidhe vallen me nga dalë, si zeza por si një njallë, kur ti los qu ditet një mahallë. Tu në shamin me leset, si djezane bukur po më ndjek, e bukur t'balja, kur kërcen sorkavja. Tu në shamin me leset, si djezane bukur po më ndjek, e bukur t'balja, kur kërcen sorkavja. Një portokale moj, të ndala unë tyre, lullet e limonit moj, na binin në sy. Në një portokale moj, të ndala unë tyre, lullet e limonit moj, na binin në sy. Ngrije koke lartë moj, se me do gjimali, vinte gusha jote moj, alo portokali. Ngrije koke moj, se me do gjimali, vinte gusha jote moj, alo portokali. Pijet e limonit moj, lozin si sorkale, përmbi koka tona moj, lullet e hellin valle. Pijet e limonit moj, lozin si sorkale, përmbi koka tona moj, lullet e hellin valle. Ngrije koka lartë moj, se me do gjimali, vinte gusha jote moj, alo portokali. Ngrije koka lartë moj, se me do gjimali, vinte gusha jote moj, alo portokali. Dhe tani ne kemi mbërritur në një tjetër moment shumë të rëndësishëm. Gjystja si gjithmonë na surprizon, jo vetëm me performancat, jo vetëm me veshjet, por këtë herë do të na surprizojë me një duet të saj. Ka zgjedhur një koleg sigurisht shumë të mirë për të na interpretuar një tjetër këngë në studion e televizionit Blue Sky Music në natën e ndrimit të viteve. Për detaje të tjera, unë kam kënaqësinë gjyste të t'jap mikrofonin për ta komentuar ti vetë. Faleminderit Ida. Duke pas parasysh se televizioni Blue Sky është televizioni premierave, ku provojnë që gjithë këngëtarët, jo vetëm unë, po të gjithë këngëtarët shqiptarë nga të gjitha trevat vinë e provojnë këtu në këtë kanal, në këtë program të madhërisëm muzikor. Ashtu dhe unë kam zgjedhur të bëj duetin për herë të parë për televizionin Blue Sky së bashku me kolegun tim nga Ulqini, Canin, i cili tekstin e kësaj këngë që do të dëgjoni në vazhdim e ka shkruar vetë, po ashtu edhe muzikën. Cani mi mbrëma mirë se erdhe, tani po vëmë si prezantuese se po marr pozicionin e Idës. Mirë se erdhe në televizionin Blue Sky. Faleminderit për ftesë. Shake it, don't break it.
paga je në Shqip, je ma mira në planet, e ja pse s'po më vlet. O Shqipe me flamur, nëse unë ta bëj shet, të vjen policin der. Aman, aman, shejtan, ti rahat s'do me mlon, sot e do me m'kall krejt, zjate shikimin drejt. Aman, aman, shejtan, ti rahat s'do me mlon, sot e do me m'kall krejt, zjate shikimin drejt. Sonte do me m'kall krejt, gjatë shikimin drejt. Aman, aman, shejtan, ti rahat s'do me m'lan, sonte do me m'kall krejt, gjatë shikimin drejt. Aman, aman, shejtan, ti rahat s'do me m'lan, sonte do me m'kall krejt, gjatë shikimin drejt. Aman, aman, shejtan, ti rahat s'do me m'lan, sonte do me m'kall krejt, gjatë shikimin drejt. O Shqipe me flamur, Shumë faleminderit Gjyste për këtë interpretim, një këngë shumë e mrekullueshme. Dhe do të kalojmë në të tjerë pyetje. Nuk janë edhe shumë, edhe pak, sepse tashmë gradualisht edhe minutazhi ton po i vjen fundi. Televizioni Blue Sky Music ka të tjera programacione për të transmetuar, sigurisht. Dhe do doja të dija Gjyste, në intervista të ndryshme që ju keni dhënë, keni theksuar që muaji janar është muaji i pushimeve. Do me thënë, pas 11 muajve lodhje, një muaj e keni kështu pushime dhe ne duam të dim, ku do t'i kaloni këtë pushime dhe sigurisht me ka? Po Ida, me nëzi për prest hyjnë të përfundoj këto festat e vitit të ri. Pastaj të shkputëm komplet me familjen time. Deri me tani kemi kaluar pushimet e janarit pra fillimit të vitit në Florida, Kaliforni, Dubai e tjera. Nësa këtë janar preferojmë, e kemi zgjedhur një destinacion meksiken, në kam marrë malli për tortilla. Besoj që do bëjmë pushimet në Cancun. Është janari një muaj i relaksit, i pushimit shpirtëror, një muaj aty ku jo, nuk është i fikur, po aty, do të thënë, gjatë muajit janar, gjatë pushimeve, me familjen time, bashkëshortën, me vajzën, mund të flasim pa nxitim, mund të bëjmë pyetjet, përgjigjet kështu avash, sepse ta merr mendja profesioni dhe këto muaj të tjera deri me tani, nuk kemi as kohë as vajzat të përgjigjemi në pyetjet të cilat i ka jo të pakta. Çfarë është tjetër për muajin e janarit vërsa është kënaqësia më e madhe e gjatë 12 muajve. Dhe unë uroj që të kaloni sa më bukur. Sigurisht, do të jenë pushime të paharruara, sepse keni dhe besartin tani, Gjyste, dëshironi të falenderoni dikë në këtë natë finale të ndrimit të viteve? Gjithkush kam e pritë se kam me falenderu bashkëpunëtorët e mi, një ndër ta kryesorin, krahun e djathtë, bashkëshortin tim Sokol Vulaj, që nuk po e lana shoh pa e falenderoj të gjithë ata që më kanë ndihmuar, që më përkrahin, falenderoj adhuruesit e mi, televizionin Blue Sky të gjithë, por mbi gjitha unë duhet të falenderoj Zotin për gjithçka që më ka falë deri më tani, edhe të cilit nuk i kërkoj tani të më plotësoj dëshira më. Veç se i lutem, duhet të thosë kjo është një kërkesë. I lutem të vallit Zot që të mbaroj Besartin, të mbaroj Rozanën, të më fal shëndet, të bëj plak dhe plak, na falë shëndetin e mirë neve familjarisht dhe gjithë dashamirëve tanë. Mendova se po i kërkoja atë orën në Rolex. Që e ke përmendur gjithë mbrëmjes së sotme, pra pas skenës, a? Sonte për pas skenës kemi bë hajgare,
punën e Rolexit, sepse, si që dini, ne festojmë festat e Krishtinëve dhe festat e Krishtinëve simbolizojnë dhuratat, ashtu që unë kërkova nga Sokoli, jo nga Sokoli, shova të lista e babadimrit, plakut të Krishtinëve, ma plotësoj dëshirin të blej bashortja, po kush do i Rolex. Po e besoj që kam ja ba këtë dhurat gjystës vulaj. Faleminderit. Si dihet mbase të kalën surprizë në orën 12. Gjyste, së fundmi, të doja një urim për të gjithë teleshikuesit televizionit Blue Sky Music direkt nga skena festive e kësaj medie. Pikrisht nga Meteori, pikrisht nga studio e bukur e Blue Sky, ku unë gjithmonë ndihem si shtëpinë time bide dhe ma mirë, sepse nuk më duhet me përgatit darka drejka në nxese. Ju të shirë të gjithë ju e vëllezër e motra shqiptarë, kudo që jeni, kudo për në ndiqni përmes valve televizionit Blue Sky, gëzuar vitin e ri, paqë, dashuri, bashkim vllaznim, e të gjitha tjera që i dëshironi vetë, gëzuar. Faleminderit shumë. Të falenderoj përzemërsisht që zgjodhe televizionin Blue Sky Music. Edhe herë. Të falenderoj përzemërsisht që zgjodhe pikërisht televizionin Blue Sky Music dhe teleshikuesit tanë për të ndarë me ne festat e fund vitit, mbi të gjitha festën e ndrimit të viteve. Miqtë e mi, faleminderit shumë që qëndruat me ne deri në këtë momente. Nga zemra më lejoni t'ju bëj dhe urimin e fundit, sepse kam uruar pafundësisht në mbylljen e Weekend VIP, në programe tjera që kemi realizuar, gjithsesi, së fundmi, për herë të fundit, për vitin 2013, do të uroja përzemërsisht të gjithë teleshikuesit e televizionit Blue Sky Music, gëzuar vitin e ri 2014, një vit sa më i mbar, le të ketë paqe, harmoni dhe dashuri dhe mbi të gjitha edhe begatia, sepse na duhet edhe kjo. Gëzuar dhe edhe televizionit Blue Sky stafit i uroj më të mirën dhe 2014 të jetë akoma dhe më i suksesshëm. Themi bashk. Gëzuar. Gëzuar me Blue Sky. Gëzuar. Natën e mirë.